Një aksident më pasoi vdekje ka ndodhur orët e parë të mëngjesit të sotëm në autostradën Durrës-Tiranë. Referuar njoftimit zyrtar të policisë, në këtë autostradë në orën 3:45 minuta, shtetasi me iniciale ID 51 vjeç banues në Sarandë, duke drejtuar mjetin tip ambulanc, ka humbur kontrollin dhe si pasojë ka dalë nga rruga, duke humbur jetën shtetësia me inicialet AŞ 71 vjeç, e cila ishte paciente në ambulanc. Drejtuesi i automjetit është shoqëruar në ambientet e policisë për veprime të mëtejshme, ndërkohë që grupi hetimor po punon për zbardhjen e rrethanave të ngjarjes.